dhe Haradina ju parani me 10 vjetë u patë të bërë shambull me gatishmërin tuaj për të përbaldur me drejtsin ndërkombëtare. Dërsa tani po e shohëm një Haradina i cili nuk pajtohet me krimin e një gjykate e cila është pjesë ose kërkesë e fakturin ndërkombëtar. Si shpjegohet këtë transformimi juaj? Jo, po e shohëm një realitet tjetër, jo një Haradina i tjetër. Do të Haradina është i njajti, unë e i këmë dhanë mundëshin OKB-sh, shasha i kohë, unë miku të OKB-sh me bo ligjin Kosovë, 9 vjetë. Ne shi Kosovëja kemi dhënë, dhe në 2008, në atë në 2008, o KB-ja për me shumë mikut, ku kanë qenë gjithë Amerikanë, Anglezë, Gjermanë, gjithë tje, me bo ligjin. Njëjtë në kohë e kom respektu ligjin ndërkëmtarë, tribunalin ndërkëmtarë, dhe po ashtu i kemi dhënë për kraje e Ulekësit. Pas 15 vitesh, pas 3 mundshive, që ua kemi dhënë partnerve ndërkëmtarë me në ndihmun leqë, po ju thëmë e bëllmo. Ju e i pat tri mushi, tash po dojmë vetë me e bo ligjin në vend. Pra kjo është Haradina i sotë. Zotri Haradina, të gjitha mesajët që po vinë nga faktorin ndërkombëtar për mosvotimin e gjykatës speciale, thonë se Kosova po i prishë raportet me shtetet e bashkurat Amerikës dhe bashkimin evropian. Ju personalisht, a mendoni që ne jemi në një pozicion që të ecim për para pa ndimin e faktorin ndërkombëtar? Shqa, ne nuk po dojmë më gjykatë huj për Kosovën. Ju tregova njerë, 9 vjetë, unë mik e OKB, 15 vjetë tribunal. Sa vite u bon me Ulekësin? 6-7 vite, sa janë? E të thotë, ne ju a kemi dhonë, pikri shto që po nga kërkoj 3 herë. 3 herë, ju a kemi dhonë këtë drejtë. Pas 3 herë që ju a kemi dhonë këtë drejtë, e gjendis që e kemë vend, për ju thojmë falemderit, ju mo. Pra kjo është pozicioni im, personali aleancës, por ne nuk po thojmë jo gjukatës. Ne jemi për gjukatë për krime e lufte, Kosova ka nevoj për një gjukatë për krime e lufte, se ka dalë për një lufte, është normal me e fazë, jo selektive, që ta i tonë vetëm një rast, por për shkak se kjo rast është ma specifik, dyshimet e ngritur në raportin e Zotit Marti edhe të hetimeve të Zotit Williamson, ne jemi të gacim kodet gjukatës Kosovës për krime e lufte, që është gjukatë vendore në bas ligjeve të Kosovës, me personel vendor, pra ekspert vendor, me kriju edhe një departament posaqëm që e trajton vetëm raportin e Zotit Marti edhe hetimet e Zotit Williamson. Nën kupton jemi të hapur edhe për ekspertisë të huaj në kuadrët kësaj dhomet, a quaj që bëhet në kuadrët gjykatë Kosovës për krime e lufte, por nuk jemi më matutje të gatshëm të japim përkraje eksperimenteve të mateme me Kosovën. A keni diskutuar këtë ide me faktorin ndërkombëtar? S'kem pas mundësi mjaftueshëm, mirë po kjo është gatishmëria jonë e vazhdueshme me kriju një gjykatë për krime e lufte në Kosovë. Duhet ta kemi, se jemi vend që kemi dalë prej lufte. Është normal, në është e ka ngriten dyshime ose raportohet për krime që kanë dohë në kotë luftes, një duhet me i shqyrtu. Edhe po mos tishte raporti i Zotit Marti, me qenë se eksiston kjo raport, atëherë në kodet se i gjykatë me bo dhe një departament veçan një dhomë pësashme që merët vetëm me këtë raport. Po. A, keni përkrahin e dy partive tjera opozitare? Nuk kemi, si qo, ajo që kem ra, dakor që opozit është jo një gjukate huj për Kosovën mo, se këta e tha parlamenti, nuk për e thëjmë no, të thotë, vendimi i parlamenti dhe ka këtyje situatën pikën zero, të gjitha angazhimet e Kosovës lidhur me këtë temë, dhe rja ditë bilë poshtë, që i ka votu jo, tash në situatën e re, ne jemi bashku dhe kemë bisedu, do të bisedojmë prapë, për një gjykatë vendore. Kjo është pak avancimi imi, një dhome posaqme në kodër qaj gjykate, për shkak se është rast ma i posaqem. Pra, me opozitën kemë dakordim gjykatë vendore, jo selektive. Pra, këta e kemë dakordu, unë përmendoj që kjo gjykatë ajo në vendore, që është jo selektive, që i tajton në gjitha kërimin, dhe gjatë e du të mi pas një mekanizën posaqem, që i tajton dyshimet e raportit Zotit Marti dhe të hetime dhe Zotit Williamson. Pra, kemë nevoj, se është një hetim ndërkëmtar me gjithate, edhe në kodet që i dhomet posaqme gjukatës shonë për krime e lufte, që është një, është e venit, mëna kushtetutës, nuk dërshon kushtetutës, nuk dërshon ligjet, nuk preken, po kryohet një gjukatë, në kodet kësaj bën meftu edhe ekspertizën ndërkëmtare, në këtë dhomen e posaqme që tajton këtë raport, në mënyrë që me morën shqyrtimve dhe ato shqecimet për mbrojtjen e dëshmitarve apo për zbatushmërinë e ligjit apo s'ka të qofshin. Pra, ja vlenë në Kosova me të tregu një farë tolerancë që ta quja ashtu, kërë vje puna të shqyrtimi i këtyre dëshimeve. Pra, në kodet ligjeve të Kosovës, një gjykatë që sështë selektive, por me gjatë e një trupe posaqme që i tajtonë këto dëshime.
Kryetari, kuvendi tha jo gjykate speciale. Por qeveria me njëherët ne të nesërmën thiri një konferencë jashtëzakonshme, një mbledhje të jashtëzakonshme dhe tha që ne do të riprocedojmë edhe njëherë amandamentin që i hapë rrugë gjykate speciale. Yeah. Ka bazë ligjore që qeveria ta bëj këtë një afat të shkurtër? Ja, mendoj që janë të i bo gabimin e dytë. Gabimi i parë është kanë hy në obligime të cilat nuk i kanë kontrolu qëfar obligime është kanë hy. Prej letër këmbimit, kjo gjukat a këthyn monstrum. Do në shku duke u rritë, sa nuk e zemë o Kosova. Se nuk po flasim, në shumicin në është mendojt vetëm një gjukat me i gjuku rashët e mojshme të raportit marit. Po nuk po flasim vetëm, ne po flasim për gjukat kushtetu se drejt e ombudës personi. Pra është një monstrum i maqë që se zemë sistemi një ligjor, nuk mund është me depërtu. Aja është ma madhe se kajtë na. Edhe nuk po bëhet ma vetëm gjykimi këtyre raste, po ndërhyet sistemin ligjor të Kosovës, kushtetuese ligjor. Në rastin e tashëm, qeveria po e bën gabimin e dytë, nuk e ka përcjell, ata dashën me kohë, më njerëz që kanë dhënë letër këmbimi dhanë e, nuk bën me zero. Kjo mbetën këto korniza se po këto kem radhë ato. Po ata fare se kanë raportuar zgjerimin, kur ka ardhur aq e madhe, pastaj e kuptohet që është e papranueshme për çdo kënd. Sepse baza e letërkëmbimit ka qenë realisht, ndoshta me pasrujt vetëm letërkëmbimin, edhe ato kornizat e letërkëmbimit ka mujtë me kalu në parlament. Sepse ka qenë një panel gjyqësore, pej 5 gjyqtarve, 3 ose sa janë ata, me prokuror ndërkombëtar, në kuadër të ligjit të Kosovës, gjykatë vendore që mujë operon edhe jashtë. Prej atëre, kjo o dalë krejt tjetër. Dhe prej kësajt vogles, për mes derës vogël, në erë një monstrum. Që është e pamujshme me absorbun sistemin tonë ligjor. Qeveria po lexon gabim këte, ata është ma mje me lexu drejt vendimin e parlamentit, me reflektu drejt, edhe mu takue, na fati ma të shkurt, prezidenti Aja i Haga, kryeministri Thaçi, kryeparlamentari Veseli, zëdhës kryeministri Mustafa, më falit, gjithë kush janë bashkë, me ma një vendim për me kriju një gjukat vendore. Në rrashe, ata e bojnë, e dërgojnë lajmin, shot na kemi marë vendim, kretë është tjetit Kosovës, në kodër kushtetute sonë, ligjeve tona, me gjithë ata tjerë që duhen, këshillë gjyqësore, ku diun prokuroriale, krejt, më ulë me ta me thonë, ne kemi vendosë me kryu gjykatën e Kosovës për krime lufte. Ata e vendosin një lajmë të ri, një diskutim të ri, edhe ikim nga dështimi. Ata paniken nga dështimi, se qeveria ka dështu, qeveria ka sponsorizue ndryshimin e njërën kushtetuse, qeveria dështoj, parlamenti tha jo. Ata këtë dështim po e menaxhojnë panik. Nuk ka nevojë me paniku, është vendimi parlamentit, parlamenti me gjithë ata është i plotfuqishëm. Parlamenti ka thonë jo, atëherë ata në situatën e re duhet me e pas një produkt vetin që është vendor edhe mujnë me fillu me te. A një gatshëm të bisedoni me qeveri? S'kem hiç nevojë me bisedu. Ata mujnë me marë vendimin janë sovran në kodet kushtetutës e të ligjës, s'ka nevojë me pytë shumë. Ata e binë parlament, deputetet të gjithë, pa marë parashysha janë të opozites, në rrasa është po mrena ligjeve të Kosovës, nuk kanë arsye mos me votu. Është në ligjet të Kosovës, nuk preket kushtetuta, s'preken ligjet, krijohet një gjykatë e votojnë. Zotëra Radina, ju jeni shpallur një herë i pafajshëm nga gjykata ndërkombëtare për krimet e luftës në Hagë. Tani, me formimin e gjykatës speciale, nëse ajo ndodh, a i druani se do të jeni përsëri i akuzuar nga kjo gjykatë? Nuk po ahim, baza personale, ajo që dihet është se une ka marrë një pafajsi të instancës më të lartë të ligjit në botë. Edhe kjo që krijohet është më e ulët se ajo. Edhe që në zonën ka vijun, e kam thënë edhe me një rast, po më vjen keq me përsërit, një punë në paqësof dikon o blu në proces gjyqësor, pra në këtë situatë, tam drejtën ajo situata jeme është e qartë, dihet çfarë është, por kjo nuk bëhet në baza personale, pra na po e shohim që e kine parasysh kalkulimi është që thjesht, ne nuk po i thomi jo Amerikanëve, asmishve tonë tjerë, kalkulimi është që thjesht, 15 vjetë, Amerika i ka pas durët e lira me në ndihmu në rëndën leqë, për me SOKB-s, për mes tribunalit, për mes EULEX-it. Pas, jadham BES, se EULEX-i është ma shumë BE, jadham edhe BES një mundësi. Këto nuk ne zhjithën problemet e rëndit dhe të ligjit. Nase na jafi ndikuj edhe 10 vjetë tjera, a buhëm në herë në vetë shtetë ligjorë. Në vërtit kem defekte ligjore tash, e sistemi në ka defekte, po nase na 10 vjetë tjera, për gjëshin që e kemë tonë në jafim dikuj, e dikush na i kryin punë tona, kur na kemi i kryin vetë punë tona. Fra është bukur parimore, mos harani, edhe këtë qëndrim është një fare pjekunie e jonë, me cilën ne ju ndihmojmë mishve, Amerikanve, partnerve tjerë, me i vendosë disa raporte që jënë shumë atë qëndrushme, se sa raporte tashme.
që i kemi ndërsjellë. Po, dhe Radina, ju keni shumë kontakte me diplomatë shumë ndërsjellë. A ju është tonë, a keni do një informacion se sa veta do të mund të akuzoheshin nga këtë gjykatë? Jas, ku gjaj mund shumë si spekulimesh, une ajo është ekskluzivisht kompetence prokurorëve atyre, nuk, edhe nuk ka shumë rëndësi në fund funit. Do të të na shpëtojmë e shpëtu njerës, ki në varashish, na e më ka dojmë e shpëtu koncept, sepse une jam që se cili që nëse ka bo krime, mu përgjegjë. Dhe na ku pëthojmë e kriju një gjukat, pëthojmë pa dalime etnike, qoftë ati që ka bo krime, qoftë viktimesh. E dojmë drejten, edhe une këmë dojnë shambull për drejten, edhe pikrish me qenë që une këmë dojnë shambullin për drejten, e për ligjin, e për gjitha ato, nështë të takon realisht, me ngritë zonin me thonë, ej, e drejta i ka pash mundësi 15 vjetë në ndërkëmtare, mas 15 vjetë, 16 vjetë bile po bohen, mas 16 vjetë, po ju thujmë ndërkëmtare, a bon të aprovojmë na. Ndërkëmtare thujmë, po ju, burgosu i të ju i enën lërshëme, ku di ju në dëshmi, o, në regull, na i kemë të defekte, po edhe ju si një të përkryjmë pra, që ju i keni defektet në ulek, që i keni defektet në nënmik, i kishit edhe në proceset tjera. Atër me që dy partë nuk kemë krejt përkrym, atër pse, për shambull, shqyqon e krasimin, Serbis, që nuk ka shku fara o KB-ja me gjuku në Serbi, se kanë pasu në miku. Në 9 vjetë, kemë pasë bashkinë ndërkëmtare që ka gjuku në Kosovë. Që se ka pasë fara e uleksin, vetëm tribunali o marë me Serbi, ju ka besu me gjuku. Shumica e gjyqtarëve në Serbi, janë tishë sistemit Zotit Milošević. Se ata s'kanë mujtë e marë tje, që ta një sistem është. Atyre që në konë palë në luft, po ju besohet me gjuku, pas një ndërhyre ndërkëmtare, vetëm me veshgus, neve edhe pse u adham drejten 15 vjetë, me i kry këto fun, mas 15 ose 16 vjetë e pohojnë edhe i herë. Po jo, ta shpëtojnë vetë. Pra, nuk është kjo diska që du të mu mërzit dikush në Kosovë, se na e më ka shidhëm kesh ndaj meqe. Fash, na nuk se më ka shidhëm kesh. Na i kem kry obligime tona ndaj meqeve, njërën matë ndershme, kredibile ndaj ligjit ndërkëmtar, ka arë një moment që përdojmë, tash dojmë i këqyrë punë të shpijis, dojmë e punu vetë, dojmë u marë me leqë, dojmë e bo leqë. Mi po, zëte Ardina, i sistemi ju një drejtësis është kritikuar shumë, është i korruptuar dhije dhe ato. A mendoni se një gjykov vendore do të mund? Fali, po, a mund është mi laftu shumë sistemin e drejtësis në tërkëmtare? Une e qmoj shumë sistemin Amerikan drejtësis, Anglesh, Gjerman, po kur po bojnë shumë shtete që t'ka rë u lesi, a po e laftojmë, a po e shajmë sot? Do më shime kualitetin e këti sistemi, këto e një improvizime, nuk egzistojnë, do më nuk egzistanë. Vlidhe një jurista disa sistemeve, bëhet një kipa atje, nuk dihet fort në qëfar drejtë e në ka punojnë. Situata me Uleksin, kur e kanë sjedhe Uleksin, mu më kanë ftu me më tregu sa profit do të ketë Kosova. Do të qkoj ma afer BE-s, do të provisohet rrëndin dhe ligji, e tjera tjera, e ku dion. Jemi matë mirë se unë miku, kështu nga kanë thonë. Kjo në kosht unë mikë, kjo është një kualitet i ri, e na e këmë dhonë besimin. Disa vite ma vonë nuk kanë qef me folë më për e Urex. Po të njëti që në lutëshin e na kanë shpjegue, si kurse sot situata që në lutëshin për këtë gjukatën, një 6 muja një vjetë ma vonë, këtë më shefen. Se nuk përshkojnë të procesi si duhet, ku përbohen një improvizim. Pra, ndryshë e thonë, nuk ekziston një gjukatë, ka mu kryu për Kosovën, ka mu mbledhë gjyqtarë, pe gjithkajt e prokurorë, qka është aja punë? 300 milion, mos i hargjoni hiq Evropë, runi pare të juja, ose apdoni me i hargju, merni 100 juristat Kosovës, me master, 3, gjyqtar, prokuror, merni në Gjermani një vjet, për një vjet i keni të gatë që më bini këtu, për një vjet nuk bojnë gati e këtë akuzat, bini këtu për i gjykojmë këtu me standardet juja. Pra, është, Kosova duhet me fillu me thonë, dojmë i këqyrë punë tona, nëse na gjithë vazhdojmë, dikush me na i kryu punë, kur nuk aftësohen. Pa i pyetur ndërkombëtare? Shi që, ndërkëmëtarët, nuk është që shi pysim. Na jemi, ka punojmë logika ty në që shishin sjela ta në shtetet e veta. Që shë ata po tishin në vendin tonë, këshin bo. Kine parasysh. Po tishin Amerikan të urur në këtë tonë, ata kështu këshin vefru. Këshin thonë, ej, bollësht, na po dojmë i kry vetë punë tona. Gjerman, të Anglesë, se qëri kishë bo ato që po bojmë në ashtë. Pas ndalimi që i është bërë nga shteti Sloven, ju e keni ashpërsuar fjallorin me kërërët e partive politike. A mendoni se kjo retorik mund të shpeshtohet dhe të kryo një praktike, një komunikimi t'il? Unë e këmë dhënë lëshimin për kualitetin e tyre. E këmë dhënë edhe në tema tjera dhe ma heret, po edhe në këtë situatë edhe ashtë lëshimin që e ndoptë, tonë që nuk egzistohin realisht. E kjo është diçka që reflektimi ashej që kom pa me sytë e mi, e kom vërtëtu me sytë e me përvojën time.
edhe nuk hezitoj me u adhon lërshimin. Unë menaj që vërtit kemi misionet dopta, edhe i kemi njerës që u dheqë misionet tefër dopt. Do një adekuat për gjendje në ven, nuk jenë në gjendje që dështum të azhom në gjukat, që po thua dështim. Me gjatë kjo është vendimi parlamentit, nuk o dështim, parlamentit ka vlerësu kështu, është vlerësimi parlamentit kështu, po atër pëse shemi ma mirë në qëndëtësi, në arsim, pëse shemi ma mirë në ekonomi, në venet punës, pëse shemi ma mirë në ambient, në furnizim energjia me atoa, dhe mund, ku jënë meritat e kësaj qeverisje, nuk për i flasë për gjukatën, po me qka mujë mu lafdu në anë këtë qeverisje. Keni paralajmëruar se diçka e madhe do të ndodhë në vjeshtë, në qka keni aluduar? Nuk besoj që i popullit do të duron gjatë kështu. Shqyqani, jënë të i pa zhvillimet në Kosovë. Nuk i durojnë të një jetën. Kanë shprejni, kujdes, kanë shprejni, po dikun do të... Pra, po përmën që mund të organizohen zgjedhje të reja? Dalja nga gjendja që e ka Kosovë është ma mirë për mes zgjedhjeve se sa për mes do skenari tjetër. Do unë jam vithtar që nëse shëshyja ka vështërshi caktume në qeverisje, njëra ma e shnosh është me dërgu vendin zgjedhje, edhe me e rishiku edhe njëherë që ka me ndonë qytetari, që mundet mu kryu misionet, pra kjo është ma e shëndosh. Nëse do të këtë zgjedhje, a do t'jeni bashkë në një listë me partitë opozitare? Po, përsektimi yni aleancës është për ndryshim. Ndryshimin e ofron opozita, pra kjo është përsektimi. Do dhe nuk e keni diskutu, ande nëse dhe shkoj? Jo, që se kemi diskutu, kemi pas biseda, po përsektime kemi ndryshimin. Pra nuk kemi hek dorë nga ndryshimin, ven, përsektime kemi ndryshimin. Ti kthehemi pak procesit brendshëm zgjedhor. A ke kohë që 5 muaj që jeni futur këtij procesi? Si ka rrjedhur deri më tani ky proces? A ka pasur interesim të njerëzve për të bërë pjesë të procesit? Dhe kur pritet të kulmojë ky proces me zgjedhjen e organeve të reja të partisë? Është proces shumë masiv ashtu ta quaj. Bëhet fjalë për mijë njerëz në për Kosovë që kanë marrë pjesë në këtë proces. Me 10 mijë realisht, jo mijë, 10 mijë njerëz. Prej nëndegve delegat. Ka qenë jo i letë për ne, përshkak se kemi qenë kërkus, kemi insistu në kualitetet caktume në këtë proces. Pra nuk ka qenë proces e vetëm ndodhë, po edhe kualitetet caktume. Ka plot njerëz të ri, që s'kanë qenë fare në politikë, po edhe ka plot tjerë që kanë qenë, po që kanë marë përgjësi për të parën herë. Do të thotë hera parë që kanë marë përgjësi caktume, është një situatë interesant, po thamë ashtu për aleancën. Kuvendin e kemi me dy korrik, tani po vjen kuvendi i afër, aty zgjedhim këshillin drejtues edhe kryetarin, ndërsa kemi një afat dy javorë për konstituimin e kryesisë, të cilën prap kryetari e prezenton këshill drejtues për votim. Pra kryetari e formon kryesinë, këshill drejtues e voton. A do të keni kundër kandidat për të parin e AK-s? Është duke u diskutu edhe mundësia, do të thotë është e mirëshuar në rase, do të jem në garë me ndonjë kolegë, edhe është e mujshme, pra është e mujshme deri në kuvend me pas. Zgjedhja kryetarit shkon me votat të fshehta. Fshehta, çdo herë në aleancë ka ndodhur. Edhe me qenë vetëm një kandidat, vota është e fshehtë, edhe do të thotë se cili voton i lirë, i ka 3 mundësitë, me votue për një kandidat caktum, që është e para, në asë është vetëm një kandidat, e ka dhe mundësin kunder, pra spranon me qenë një kush kryetar, o dhe abstenim. Edhe është një pasyra, asë ajë që ka mendojnë delegatet kur nuk ishe kur kush, që është merënsi me pasat pamje një subjekt, që është një fatë tregu si prej që ka mendojnë njështë. Për shumë, une e di që nuk i knaqit gjithë në aleancë, ta zonë, në rastin konkret, është e pa mu ishme me i knaqë të gjithë, ose me qenë dakord me gjithë, ose gjithë dakord me... E kanë rasin me vlerësu këte, pra me dhonë mendimin e vetë, që është e mirësharme. Për 6 muaj keni pas një komunikim të mirëfillt me kryeministin aktual, zotin Isa Mustafa, dërsa kove të fundit, ky komunikim thuaj se me nuk është i këti nivelli. A mendoni se do të mund të ribashkohen një dhe njëherë me zotin Mustafa për të formuar ndo një blak pas gjellarë? Ja, nuk beshaj, nuk është ma LDK-ja që ishte. Bëhet t'jallë për një materje që ka mision ndryshe nga i që kishte atëherë. Atëherë LDK dhe Zoti Mustafa i takon të misionit për ndryshim. Ndërsa tani këta janë kontribus të përkeqësimit gjendjes në vend. Pra, po thoni që nuk po gjallë? Po, nuk ka dalim ma PDK-LDK.
ta zonë ashtu në ashe flasim. Nuk mundesh më me thonë se PDK ka një vlerë ose një argument ndryshin nga që kishte PDK-ja. Ta zonë PDK-ja është meritore dhe fajtore për gjendje në vend, që është gjatë në pushtet, mirë po nuk mundesh tani me trajtue në parametra tjerë LDK-n, e cila është kontribuese, pra garantuese, e rujtje që ashe i gjendje dhe përkësimit saj. Pra LDK-ja e kapitalin e vetë politikë të 25 vjetëve, të shumë brezave, të shumë njerëzve, të shumë sakrificave, me vedije, me gjasë, e ka investu në këtë formulë qeverise, që është vazhdim edhe përkesimi gjendjes. Pra këta nuk mundesh me i trajtu ma në ata parametra që kanë qenë para koalicionin e PDK-n. Zotëri Aradinaj, ju falemderit shumë për intervistën. Falemderit shumë. Pashtu.